Mi mbrëma, zonja e zotrinë me televizion 21 dhe kjo është Klik Plus. Sonte jemi bashkë me krye parlamentarin tonë, të zotrinë Tala Xhaferi. Zotë Xhaferi, mirë se erdhët, ka herë si mi pa, knatësi që ju shohë sonte këtu me ne. Mirë se u gjem, knatësi e ndërsjellë të jemi bashkë së miqë. Ishim sot të gjithë dëshmitar të degradimit të debatit që ndodhe në Shqipëri, shpresoj që i keni pa dhe ju, madje pati edhe deputet që u përlesh fizikisht atje. Do të merrem me këtë pjesën e fundit, po si hyrje. Por sot kishim një mësafer të jashtëzakonshëm, kuptimin ishte zonja von der Leyen këtu. Por si dërgoj, po ju na thoni çka solli me vete presidenti i Komisionit Evropian, zoti Xhaferi. Gjithsesi që atë që solli me vete janë konkluzat e samitit fundit të Unionit Evropian në Spanjë, që ka të bënë me zgjerimin. Me zgjerimin dhe përforcimin ekonomik të zonës evropiane dhe mbështetjen e vendeve pretendente për pregatitje. Keni dëgju shprehjen e saj gjatë ditës, është e pabesueshme ajo që keni arrit juve deri më sot. Po jo, pas ka bën Maqedonia? Jo sot, në atë këm dëgju edhe para praktisht, që nuk kupton gjithë korpusin e veprimeve që janë bë në Maqedoninë e Veriut në kontekst edhe të marrëveshjeve të fqinjësisë mirë me Bullgarinë, marrëveshja me Greqinë, te kalimi i dallimeve në këtë çështje, ratifikimi i marrëveshjes për antarësinë në NATO, antarësimi në NATO, ndryshimi i emrit. E janë shumë çështje të mëdha që janë bërë që në këtë kontekst të ndodhive globale në gjeopolitik, gjeostrategji, vendi është në kornizë të sigurt mbi faktin që është antare plot fuqishme e NATO-s dhe thith gjitha kapacitetet dhe potencialet e NATO-s për atë çka nuk kupton siguria ose garanca e sigurisë, integritetit, sovranitetit të vendit në kontekst sigurie. Do të thonë janë arritje për të cilat ndoshta pak flitet, por sidoqoftë mendoj se është kjo shumicë aktuale që nuk e din që ka bërë, që si ka bërë. Flasim për atë që se pam zonjën von der Leyen, ta kemi zotin Mickovski, i cili VMRO do pamë është ajo që apo i frenon të gjitha. Ajo është çështje tjetër, thashë është çështje vendimeve politike, pikpamjeve politike të institucioneve të Unionit Evropian për përzgjedhje komunikimi. Unë asë që duhet të komentoj, edhe ju, edhe ne, edhe gjithë opinionit din që frena është tek të mëru. Asë që duhet me komentuar, të janë çështje për cilët dhe duhet pyet një komisarën, në gjithësisht të fajsuesit. Kure për këthejmë politikisht, është porosi kjo në vete për zotin Mickovë si pësupaku? Po mendoj që po, porosi, është që... Më thonë izolim? Është është nuk e di si do ta trajtoni, është është mund të jepi çfarë do të qofë nocioni, por zonja von der Leyen mund të jepi çfarë do të qofë nocioni, por nuk është çështje që duhet unë ta definoj se çka ka dashur të thënë komisaria gjithsesi, kryetaria e komisionit. Po mirë, ajo ishte shumë decide që ky rast duhet të shfrytëzohet për zgjerim që duhet të keni parasysh, por këto duhet nuk është se den kjo shumicë. Prandaj pyes, nuk është se den kjo shumicë. Nuk është që s'është pajtu dhe përmi bu këtu që i përmendni. Qështja është e perceptimit për atë se kush për çka mendon dhe për sa mendon. Dhe të këtu është qështja që ndoshta nuk ka gatishmëri që të mendohet për statusin dhe për atë çka është interesi i vendit dhe i qytetarve në kontekstin e integrimeve, por bëhen për llogaritjet për politikat ditore për zgjedhjet e ardhshme. Kështu që këtu ndoshta është dallimi i perceptimit dhe veprimit. Por si do qoftë, ato janë teme për cilët duhet të shqelloni me e kuptoj. Po, njerëzit përkatës nga edhe ju, subjektit edhe unë, dhe gjithë opinionin dëgjon, shfrytëzon e raste, në është një dere hapun, i ftojmë të gjitha partijë që votojnë ndryshimet. Kjo ka të bënë edhe me procesin e screeningut, që raportet pra ande janë pozitive për gjetjet e komisioneve, gjithësisht institucioneve përkatëse të Unionit Evropian, se procesi shkon në mënyrë të duhur, pozitive, gjetjet për atë se çka është gjendja dhe si është gjendja janë pozitive. Kështu që çdo mend që mban konkluza edhe e komisarës për dhe përfaqësuesve të tjerë të Unionit Evropian se topi është në gjysmën fushën tonë tani. Do e luajmë atë pjesë të lojës apo nuk e luajmë? Edhe atë gjithë në interes të qytetarëve dhe vendit për të ardhmen, jo për atë çka ka kaluar ose çka është ajo që e kemi pasë, që ka kemi kaluar në këtë tema, ndryshimet kushtetuese, është krye tema në këtë shtetë tashë një po. Gjithsesi, dhe pra të arsye dhe që ndronë
seanța e hapur, faktikisht, në pritje. Deri ku është procedura? Procedura, procedura hapi i diskutimit të përgjithshëm është përmbyllur dhe duhet të vazhdojmë në hapin tjetër votimi për nevojën për miratim të ndryshimit kushtetuese, do të vendimi përqasjen në ndryshimit kushtetuese që të hapet dyra për procedurën e mëtejme të hapave tjerë që duhet ndërmeren në kontekst të aprovimit të draft amendamenteve, amendamenteve, votimi përfundimtare, tyre që ka një periudhë kohore gati 2 muaj e gjithë që nga votimi i vendimit. Tja kujtojmë opinionet, kjo nuk e zaurohet, nuk harxhohet, për deri sa nuk sigurohet edhe deputet. Është sakt, është gabum. Apo ju duhet 61 deputet për të kaluar këtë fazë? Sillem në parlament vetëm si aspekt administrativ, administratori parlamentit, ma lehtë e ko mund të them, vazhdoj seancën, për çka të dale prej asaj. Nuk është qëllimi çka të dale prej asaj, esenca të jepet kohë të reflektojnë gjithë që duhet të reflektojnë, të rezonojnë për atë çka është interesi për gjithësum dhe pra, të japë mundësi, dhe me tha, përcaktimi i regulave, me regulore mundëson një situatë tilë që të jepet mundësi, a fatë kohor njerëzit të reflektojnë kundreta saj çka do të jetë interesi ngushtë partijak, politik, ose në favor të qytetarëve dhe vendin përgjithësi. Dhe përta janë çështje më politike që vetë subjektet duhet të vendosin në organet e tyre. Sepse proceduralisht. Proceduralisht, dhe me thonë... Nesër, dje, par dje, kemi ja, e kishtë... Proceduralisht, unë nga këtu... E kishtë po, e kishtë përjetu... Nga këtu, stash, proceduralisht nga këtu, mund të konvokoj që për 2 orë të mbledhen deputetë. Të bërë nëse janë 10 deputetë. Wow. Pa marë parasysh, proceduralisht, unë mundë shtash të vazhdoj sa... Por duke pajtë... Synime me ndryshu, kushtetutë. E shtash, esenca është që të jepet mundësi të reflektojnë gjithë që të shkojmë në kahje të mbështetjes, asaj se ishte puna për aspekt vetëm formal, teknik, në ishte mbil seancat që atë ditë, në 18 gusht. O problemi të ju, sepse kryetari ju e zotëria Lameti, kur ishim në mes shtatori, kur jemi taku, kur ishim shpetinë, në ata që ta lati, kur të thëtë me thirë, vetëm duhet me thirë mbledhen edhe me votu. Po, këtu e thatë një intervjisë, këpëta një tash pjo vesa, a është formal, pojnë një hapse. Formalisht, Talati duhet me thirë, a i ka drejtë që unë duhet me thirë. Por për të thirë Talati duhet kjetë... Duhet me kryu Aljameti punën. Aljameti e tjerët që janë vendimarës në kuptimin e projektimit të politikave të vendit në institucionet përkatëse ku përfaqësojnë qytetarët. Kështu që nuk është puna vetëm se teknike që është puna të këvun, por është puna të një sër veprimisht përbashkëta, koordinim, bashkëveprim, që në fund rezultatit jetë i pritëshëm dhe i duhur i për të ardhmen. Nuk është në pyetje me... Ju e kuptoj, po e jenë të 80 deputetve, kom shumë të qartë. Nuk është jasë një dyshim e kom, por të procedura dhe kërës... Është normal për aspekte politikë ditore, normal që unë jam pika... Unë jam pika ku duhet gjithë të mshojnë, s'ka problem, ajo është që është që për cilën e bartë funksion i kryetari parlamentit edhe... Zotri kryet parlamentar, juve personalisht në shfaqni një shpres që kjo mund të arrihet dheri në fund të këti vite. Ndryshimet kushtetuse, neve mund të apërjetojmë që t'i kemi dhe në fund vitit. O shpres e rrashme, apo shpres, vërtet shpres? Teknikisht, në me thë për të mund, shpresa... Pjeve asë për shpresa. Po shpresa është që njëzit reflektojnë. Ju thatë, për 2 ure t'i risonësën. Shpresa është që të reflektojnë njerëzit konform asaj që e foli që është interesi për gjithë, se në kontekst personal mund të them edhe unë për vete që ma mire e kom të kësha mbyllë seancën që para gushtit edhe më s'këshim pas nevoj në gusht të mblidhem informën si që mblodhëm. Por duke pat... A më ishë në afatë? Po mirë dhe duke pas parasysh afatë kohore, nevojat, interesin e për gjithë shumë. Tani ekzistojnë afatët, a ka afatët të mbetura pas gushtit? A ka afate cëla do t'i dimë njërë? Se me këto polut politik, ba, njëri kompetenci në fëtë. Ato janë afate nga njëna fazë në qëtërën fazë, dhe me thënë nëse filon njëra fazë, duhet përmbyllet faza e parë votimi i nevojës qasis në ndryshime. A ka afate për këtë punë? Nuk ka afate, se nuk është mbyllë. Nuk ka afate kur do ndodhë. Sa, këmë do njësë diskutimi, s'ka afate? O, njësë, kam baru diskutimi, nuk është mbyllë votimi. Ska afat kur duhet të mbaru e seancë. Oke, kuptaj. Kjo është punë. Kur mbaru kjo, ki hapë, dhe me thonë. Me votimin. Me votimin, atër fillojnë afatet e fazës tjetër, që nëmë kuptonë, ti këthehet
propozim gjithësisht vendimi për qasjen ndryshime kushtetuese propozuese në këtë rast qeverisë. Qeveria mbas të udhëzimeve që i merr me vendimin që do miratohet të hyjë në përpilimin e draft amendamenteve për afatin kohor që ja cakton parlamentit që zbesoj të jetë më i shkurtër se 10 ditë, por ka raste kur për 5 ditë kanë bë, nëse i merrni ti janë. Mos kanë gati veç. Po, mendoj që kanë pas kohë mjaftueshëm që ti kenë edhe gati në kontekstin e asaj se çka do të ishte mundshme të jetë vendimi për mbajtja e vendimit se për mbajtjen e vendimit kemi diskutuar në parlament, dihet për mbajtja e propozimit vendimit për qasjen në ndryshim kushtetues. Po, jemi tek afati i gushtit, është bën në gusht në atë situatë si. Pa ju fillon për afatin e nëntorit edhe ju vetëm duhet me sjell nëntorin. Nëse ishte pretendim. Kushtimisht pretendimi që të kryet paralel me procesin e screeningut, që llogaritet nëntori, fundi nëntori tjetë, edhe përmbyllja e screeningut, kjo ishte ideja që paralel të mbarojnë të dy proceset. Qëta është pse nuk mbarojnë, e kemi qartë që, por në aspekt procedural, nuk është penges që të vazhdojt ki proces edhe deri në përmbarim të mandatit të kësaj përbërje të parlamentit? Deri në mbarim, po edhe nëse nuk mbyllet në mbarim të kësaj përbërje, në bazë të kushtetuzës dhe regulores, përbërja e re, nëse qeveria e re, cila do qëfë që tjetë ajo që të dalë nga zgjedhjet, nëse në afat prej 30 ditve deklarohet që qëndron në bazë atësaj procedure, e vazhdon procedurën aty ku ka ngel. Kështu që nuk ka penges. Domethënë mbetet gjithë ato dilema të vëzuat. A mbyllet, a mbetet të hapun, a ka afat s'ka, nuk ka. Procedura dhe procesi është i hapun deri në mandatin tjetër nëse nuk vendos qeveria ashme ta bartje si procedurë. Atëherë mbyllet kjo procedurë. Qeveria tjetër që do të vjen. Ka diskrecion me vendos e tërhek? Pa jo, ka diskrecion me vendos a qëndron mas kësaj. Edhe ajo në afat për 30 ditëve nga nga betime, nga konstituimi i parlamentit të ri, nëse nuk deklarohet që qëndron mbas sa iniciative, atëherë i kalon në afat 30 ditë, është me automatizëm ma logaritë se është mbyllë procedura. Se si përgjithsi, procedurat ligjvënëse në parlament mbarojnë me inaugurimin e përbërjes së re. Përbërjes së re parlamentare, gjithës qeverisë. Por ka përjashtim në vazhdim të regullave, në përjashtim thot të procedurave. Kjo që i përcakton mes cilave edhe aspekti i ndryshimeve kushtetuese. Domethënë ka afat tjetër, jo një muaj. Në brenda 30 ditëve, nëse i merr si të vetat qeveria tjetër ose proceset që kanë filluar me nënshkrimin e 10.000 nënshkruesve me iniciativë, ato vazhdojnë edhe mandatin tjetër me dojë mos. Po ato janë edhe të nënshkrimeve të nga sepse është interes i qytetarëve dhe jo politik. Se nuk është interes që kanë iniciuar subjekte politike, por e kanë iniciuar qytetarët dhe është në favor qytetarëve. Për atë arsye, po dhe për atë them, ajo vazhdon me automatizëm edhe në përbërjen tjetër në atë fazë ku ka ngel. Nëse është me që përcaktuat që kjo jo juve, po e sharuat, me që sharuat të pjesë, afatet e zgjedhjeve. Sepse dhe kjo është bërë një lëmë shumë i madhë, me të cene shpesoj shumë që dëna e shpjegoj gjithë neve. Lëmë shi është. Shumë lëmë shi madhë. Gëmëton, jo po shkojmë me zgjedhje paralelisht, jo me këto bashkë, jo me ato bashkë, ka të qëndrimet kondërta, jo po shkojmë me një listë, jo me një do hyjë mandej. Por afate, të përna e shpjegoj një shkurt të shqip për zgjedhje. Afate shkurt të shqip. Kemi dy lloj zgjedhjesh në vitin presidenciale. Presidenciale dhe parlamentare. Vitin arshëm. Vitin arshëm, them, flasim për 2024-ën dhe sipas rregullave kushtetuese, ligjore, zgjedhjet presidenciale nuk mund të jenë parakohshme. Sa? Për pos, nëse nuk ndodhin situatat që nuk i do askush të ndodhë. Absolutisht. Do të thotë, për shkak të pamundësisë ushtrimit të funksionit të presidentit ose presidentit. A gjë janë përshkruar me strikt, cilat janë parakushtet, po e çart mos. Që nuk i do askush të jenë ato situata. Për atë arsye ato janë të rregullta dhe duhet të zbatohen brenda 60 ditëve të fundit të mandatit të presidentit aktual. Aktual. Dhe kjo është mandati. Kjo është mandati. Nga 12 maj, kur është inauguruar dhe kur s'ka donë mandati. Presidenti s'ka më. Mbrapsht. 12 maj, 60 ditë, 12. 14 mars. 14 mars. Po, nga apo 12 maj, më falni. Po. Nga maj në 14 mars. Llogarita që shon. Është korniza 60 ditore e fundit e mandatit. Mbajtjes së raundit të parë. E mandat, zgjedhjet duhet mbillen në 60 ditët e fundit. Zgjedhja e presidentit duhet ndodhe në 60 ditët e fundit mandatit. Që nuk kupton, 60 ditë janë, thamë edhe njëherë, 12 maj, dita e fundit, kërë s'ka donë mandati, dhe 14 mars, që dita e parë, ma herët, kërë mund të mbajnë zgjedhje.
është as nuk mund të llogarisësh në zgjedhjen 12 maj, se 12 maj duhet bëhet inaugurimi. Do të kem mbaru, domethënë para 12 maj. Çka duhet me pas parasysh këtu? Zgjedhjet janë në dy runde. Pari dhe dyti. Pari dhe dyti. Kur do që të vendoset data, shembull, nëse shkojmë me 14 mars tjetër, supozojmë. Po marrim, se datë referencë. Datë referencë. Dita e parë. E dita e fundit, domethënë 60 ditë para mandatit mbahet zgjedhjet, raundi i parë. Raundi i dytë duhet mbahet 14 ditë mbas. 14 ditë mbas raundit të parë. Mbas raundit të parë, domethënë nëse jemi me 14 mars raundin e parë, me 28 mars duhet shkojmë në raundin e dytë. Raundin e dytë, saktë. E shtash. Në raundin e dytë do të zgjidhet një prej dy kandidatëve që kanë ngel nga zgjedhjet e raundit të parë nëse që kanë kaluar cenzus. Që kanë kaluar para kushte që janë parapame me kushtetutën për ciklin e parë. Dhe nga ato dy, duhet zgjidhet njëni. Supozohet që mund të ketë situatë hipotetike, në disa vend votime, sa do qofshin ato, sa do qofshin ato, mund të ketë përsëritje të zgjedhjeve për shkak të X arsyeve të mundshme. Pa rregullsi, s'ka rrym, nuk mundet, se di, po e kuptoj, s'ka punu lamba, si zakonisht. Dhe, për atë arsye, nga rundi i dytë, unë duhet të siguroj edhe 14 ditë tjera për përsëritje të atyre vendvotimeve që mundet... Të raundit të parë dhe të dytë. Të raundit të dytë, sepse ato zgjedhje mund të jenë vendimtare për zgjedhjen e kryetarit. Presidenti, në numra. Presidenti, në numra. Po në numra, përcaktues të fituesit. Po, dhe tash çysh eliminoni? Çysh eliminoni mundësinë që në raundin e parë nga ankesat dhe parashtresat eventuale, nuk zgjedhet i dyti? Jo, nuk eliminohet ajo mundësi. Po çysh i bën zgjedhjet? Atë se ka atë përse dy kandidat. A mo, ta. Është tash ankesa, ja, nuk ka qenë 2, 3 minimum. 2 mund të jenë për 2 mund të shkojnë në raundin e dytë. Në raundin e dytë. Nëse ka 3 kandidat, i koi 3. Nëse ka 3 kandidat, 4. Po. I dyti dhe i treti do kenë situatë që nëse përsëriten disa vend votime në raundin e parë, mund të më shkojë i treti, jo i dyti. Sa të çuse përcaktoni dytën atë? E, i dyti përcaktohet me përsëritjen e votimit në ato vend votime, por jo në rundin e dytë. Këto që kanë kalu, që s'kan problem në rundin e parë votim, ato vend votime dhe përsërisin rundin e dytë, a në rundin e dytë të përgjithshëm, këto që s'kan mund që ka ankimim, që duhet përsëritin, dhe përsërisin rundin e parë në rundin e dytë. Dhe këto nëse rundin e parë përsërisin rundin e dytë, unë për ato duhet siguroj që thash rundin e dytë. Pra ndek duhet edhe 14 ditë tjera nga rundi i dytë i rregullt nëse shkohet thjesht. Dhe këto janë sene për që... Nëse shkojmë në raundin e dytë me dy kandidatë të cilët i dytë se ka fitu. Edhe aty ka rezik. Okej, kam baru rundi i parë, në rundin e dytë kemi dy kandidatë, kontestohet për disa vend votime, po e njëta, mas 14 ditëve, ato vend votime duhet përsëritin, dhe rezultatet që do dalin, nëse përcaktojnë atë që ka qenë i pari, tjetë i pari, nëse përcaktojnë që ki që ka qenë i dyti dhe ka bë ankes, është në drejtë dhe përmes kutijës i vërtetohet e drejta se ka qenë drejt për akuzën, prandaj duhet ketë edhe 14 ditë tjera rezervë. Më thonë është mendoni... Edhe nga ajo, 14 ditë rezervë, duhet ketë ditë rezervë që dhe presi kryetari i ri i zgjedhëm, ditën e inaugurimit, se nuk bëhet sa për nesër. Absolutisht. Duhet ka pregatitja, jo është aspekt festiv, protokolar që do duhet ftohen misafir, do duhet të jetë. Edhe jashtë taksoj para parlamenti. Po mirë, është ashtu do duhet para parlamentit. Ajo është çështje tjetër kur të hyjmë në zgjedhjet parlamentare, është ashtu çka don presidenti parlamentare. Dija, çështja e zgjedhjes nga raundi i parë në dytë për saktimin e të parit dhe të dytë është nga jashtë, duke si një formulë që është ditë gjithmonë, që i pari dhe dytë do të jenë afër, i tretë do të shumë larg. Po kështu merret parasysh se mirë, ato në aspekt teorik po, mirë po në aspekt praktik kutia tregon. Po kutia po, nëse ka ankesa i treti për vendin e dytë, jo çit një dytën në flet votime për mas dy javë, jo tretën. Ai s'mun me dal. Edhe nëse e fiton mas ankesave. Jo, ankesat a do ketë votim, as do ketë votim. Të përsëritur. Ato për shkojmë për rundin e dytë. Po, e po prandaj po, ama çka nëse përsëritet vend votim, po përsëritet në raundin e dytë, po jo në raundin e dytë për në raundin e parë, nëse vjen se në raundin e parë shkonin dytën. Në situata, nëse vjen në situata të tilla, atë nuk ke edhe nuk i raundin e dytë, po edhe nuk i dy raundin e dytë. Po, e tash po, tash më sharuta më shumë. Më thon, më precizuat.
Më së voni, eventualisht, mund të jetë 14 marsi. Më herët që mund të jenë zgjedhje presidenciale, 14 mund të jenë 14 marsi, sepse nuk mund të kemi zgjedhje të parakoshme presidenciale. Cilë është data për parlamentarët? Pra? Për zgjedhje parlamentarët të regullë. Gjëna, që s'kom ta bërë me ma shkujtu. Shumë gjëna. Shumë gjëna. Po të se po luhut, të regoj edhe pse se po luhut, po luhut, po buhut shumë politik dhe konsum politik. U mundohem, kur afatet jenë të qarta. Kjo është ngarkes që ndoshtë edhe i ngarkojmë qytetarët që... Jo, mire, me kam duqë që s'ka mas nej me... Jo, për informim të drejt, kjo është... Besoj që ka interes të veçan për të burimore, për të ndëgju, bas regullave. A interpretimet politike, partijake më sëndejën tjera. Ndjes, s'mu përgjigjët në pytjen, qka nëse nuk kalon 50% në raundin e parë, plus një votë? Nga një matematike thjeshtë, nga 1.8 milion votus, duhet dalin 900.000 individ në zgjedhje. Ajo është enigmë që... Qa thot ligji? Që enigmë? Ligji ka shprastin. Mas mandatit të presidentit. Ligji është ka shprastin në kuptimin. Përcakton obligimin që raundi i parë presidenciale mbahet me cenzus. Dhe më thënë ka dy parakushte për të pas president të zgjedhur në raundin e parë. Mund të jetë i zgjedhur në raundin e parë presidenti në qoftë se në zgjedhje kanë dalë 50% plus një të numrit përgjithshëm të trupit votues. Dhe nëse 50 plus 1% nga numri përgjithshëm i votuesve kanë votuar për një kandidat. Që nuk kupton. Mund të kryet raundi i parë. Edhe mund të legjitim. Teoretikisht, kështu është. Ka tre kandidat në zgjedhje. Veç një fitor. Kan dal 50 plus 1% domethënë 50% plus një votues. Po, dhe 50% plus një votues. Në votim dhe gjithë ato i kanë dhënë një kandidati. Kur kushtet 0 vota. Kur qëllët ka 0 vota, kjo është hipotetike, teorike, mundshme. Kuptaj, kuptaj. Amo qka nëse të 3 ose 4 kandidatë sa mund të kemi? Nuk ka përcaktim kushtetus, qka nëse në votimin e parë nuk përmbushet cenzusi për 50 plus 1. Nga përvoja ju dhe unë, e di se qa kanë duhet në referendum. Dere tani... Për kjo hipotezë prandej hapet qëtash që të mendohet... Jo hipotezë, po temë. Po temë dhe... Ma shumë temë është që kome na sijem në një... Parashtu si hipotezë të se nuk bëja nga lisë. Unë përkujtoj që ka shprastin dhe duhet mendohet edhe për këtë moment. A për na shpikoni që ka i bjen kjo ka hapsi? Ka hapsi? Të ndohet. Që i bjen? Nuk e zhjede me... Në raundin e pasë. Shqiplisht, është nëse i referoj kushtetutës. Shtë është më shkoj me nenet se i... No, më ju lutam. Për nuk hitë nenet. Kushtetuta thotë, presidenti i shtetit zgjidhet me shumic votës nga numri i përgjithshëm i trupit votues. 50% plus një. 50% plus një. E sharu këto? Në qoftë se në zgjedhje ka ndalë shumica e trupit votues, që nuk kuptom 50% plus një. Një votues. E. Nga 1.8 milion e vjen 900.000 e një votus dhëtë me dalë. Në raundin e parë dhe fitue, presidenti, po që se, thamë... I merë 900.000 e një vota. 900.000 e një vota nëse... Po e lash, nga 1.8 milion e 900.000 e një vota. 2 milion trupi votus. 1 milion e një vot. 1 milion e një vot duhet dalin në zgjedhje. Dalja në zgjedhje, gjithmonë. Po, të dalin në zgjedhje. 1 milion e një vot i ketë një kandidat në rëmëndin e parë. Për me fitu. Për me fitu njëri. Amo nëse zdojnë 1 milion e një votus, heq. Ska cenzus. Nëse delë në dërgjysme... Përsëritemi dhe him kriza sa ndohë. E po përsëritën zgjedhjet, si mbas logikës... Afati e thëtë? Mirë po, nuk i përshkruun. Afati përsëritën zgjedhjet e regullës e sikur nuk kanë qenë. I bje kjo mas dyjave, ka afat, një... Jo, pa afat unë duhet qpalli zgjedhjet reja. Janë të regullëta, zgjedhjet e reja janë në afat prej shpallis dhe rimbajtje, jo më pak se 70 ditë, që nëmë kupton i njëta procedurë përsëritet. Për në thëmë janë sende për cilët... Po, se presidentit i mbaron mandatë me 12 maj. Po, është ashtë këtë punë... Kjo është e qartë. Po, ajo është e qartë, ajo nuk lëvizën. Jo, absolutisht jo, asë nuk lëvizë 50% plus një vot, nuk lëvizën me dhe putijat nëse nuk... Qfarë situatë e gjenë në minire? Për në thëtë, nuk është zgjedhë kryetari nëse nuk e ka këtë shumicë. Nëse
zgjedhjet e para. Kryetari i shtetit i zgjedhën nëse nuk e bën ceremoninë e tij para parlamentit. Jo, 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 nuk mundet se. Domethën pastaj jemi në një krizë edhe më të thellë sepse mandati i deputetëve mbaron. Jo, mandati i deputetëve nuk mbaron nëse janë afat të rregull deri më 4 gusht. Absolutisht. Ato janë sa mandat, parlamenti është në mandat dhe nëse presidenti është i zgjedhur para 12 majit, po. Nëse. Nëse është i zgjedhur, nëse po prandaj them atë vërtetuar kutia. Po. Nëse është i zgjedhur para 12 majit, parlamenti i vijues ekzistues tash që janë në mandat, se është në mandat të rregull deri në 4 gusht. Po. Në 12 maj lirisht ceremonialisht, ceremonialisht e konvokon seancën për inaugurimin e presidentit të shtetit. Vin presidenti i shtetit para parlamenti e jep Merita Merita do bardendo. E jep deklaratën e tij solemne inauguruese. Me çka dhe fillon mandati i atij. I tina. Këto janë sendet e prera që nuk guxon të tekalohen. Po, na e sharut. E shtesh. Po nëse. Zgjedhjet parlamentare. Nëse. 50% nuk arrihet pragu, censusi pragu. Po përsëriten zgjedhjet. Përsëriten. A në raundin e ditë ka 4 prag, nuk është më censusi. Jo, është 14. Nuk është më censusi. Po, a mund të parë, se sa një më rëndësishëm më të parë, nuk e trajtojnë në dhumi që nuk arrihet. Nuk e zbërthen ligji, faktikisht kushtetuta e kalon me një paragraf të nenit, ku thot presidenti zgjidhet me këtë shumicë, por duhet edhe kjo shumicë që të ketë se zgjidhet drejt për drejt për qytetarëve, ai duhet të ketë edhe legitimitet edhe legalitet për procesin. Me të procesi duhet të jetë edhe legal edhe legitim. Edhe legitim. Legal, do të thonë në kornizë ligjore. Procedurat me respektu legitim me pas legitim me pas shumicën që është e parapamë në paragrafin e 2. Neni, të edhe të një atje. Me kushtetut, president nuk ka si mbaron mandatit, president jeni juve. Oke, okay, e kanë para pa parlamentari. E kanë para pa mundësin që... Shtur, që të fatë miri. Në e tani, qysh ju ushtroni funksionin nëse... Po, është e përshkrume me kushtetut. Kërë parlamentari? Në atë situatë... Tala Gjafiri bëhet president. E ushtron dhe tyre në presidentit, dhe në atë situatë menagjon, dhe me thë, u dheq parlamentin, po. I kryeson seancat parlamentare, por nuk ka drejt vote në parlament. Parlament, po, absolutisht. E kjo është mandati të dy që. Kjo është dhe për atë arsye përsëritet zgjedhja dhe duhet sigurohet juve mandati në me kur thatë gusht 12 gusht, ishte ashtu? Me 4 gusht mbaron mandati i përbërjes parlamentare po, kur është edhe juve mund dëni deri atëherë me ushtru funksionin e edhe detyrën e presidentit. Deri me 4 gusht mundem. Pastaj momentin që verifikohet mandati i deputetëve të arshëm. Po, kuptoj. Nëse jam deputet, jam deputet. Në aspekt teknik, derisa nuk zgjidhet kryetari i parlamentit për shkak se nuk jam i shkarkuar nga detyra e kryetarit, në aspekt teknik duhet formalitetin në shkrim. Formalitetin në shkrimeve të pranim dorëzimit të detyrës. Rrogat, fakturat që janë deri në zgjedhjen e kryetarit të parlamentit të ri, mundet të funksionojë institucioni në atë drejtim. A me seancat plenare nga 4 gushti të tjerë, nëse nuk ka zgjedhur kryetar parlamenti, u dheq më i vjetri, ose me zgjedhjen aktuale të rregullores që kemi aktuale, mundet të u dheqë ai që e thirr seancën konstituive, por mbi gjitha mendoj që zoti krye parlamentar mund të ketë jo teoretikisht, a mund të ketë zgjedhje të përbashkëta presidenciale me ato parlamentare. Teoretikisht mund të ketë zgjedh teoretikisht, po, praktikisht mund të ketë, okay. Por jemi në ngushticën kohore, po. Në kontekstin e ditës së mbajtjes së zgjedhjeve të rregullta parlamentare, okay. Dhe mundësisë së fundit që të jetë raundi i dytë. Qoftë edhe i përsëritur, po. Si rezervë, po. 8 maj. Okay. Është 5 maj nëse shkojmë me ditë, po. Se kushtetuta i njef ditët, pa marë parasysh a është festa nuk po fest, por numerikisht në ditë. Janë 5 maj, numerikisht është dita e fundit kur mund mbahet raundi i dytë për membrin, që të dhe i përsëritshëm, që të mbrihet me 12 maj mbarimi mandatit të presidentit. Në po 5 maj, them shtash, nëse specifikojmë, duhet të jetë ajo fati rezervë i përsëritjeve, se çka nëse? Se nëse mbetemi në raundin e dytë të rregullt. Po. Në 5 maj, rrezikojmë që nëse ka përsëritje, e rrezikojmë. Atë kur do mbahen se e te kalojmë 12 maj. Wow. Domethënë ju bën vëmendje president. E para dhe e fundit ditë përbashkëta të rregullta është 5-ti, gjithsesi 8-ti maj.
që janë të rregullta edhe presidenciarët edhe parlamentarët. E të rregullta parlamentarët? Themi, para dytë është 5 maji, okay. E fundit dytë është 15 koriku. Sepse... Parlamentarët? Po, vela, 15 koriku është e fundit? E fundit. Se datë mbajtë se zgjede, ok. Pse? Sepse, nga dita e zgjedhjeve parlamentare, deri në konstituim të parlamentit, jo më shumë se 20 ditë. 20 ditë, saktë. Desha që është ajo ligjore. Është. Edhe këtu në lokullarit në asë ditë festë. Mirë, nuk do me thanë që duhet me shku të dita e 20. Po, është la, jo më shumë se 20 ditë. Më shtafati. Sepse në ato 20 ditë, duhet bëhen konsultimet partijake, brenda partijake, shumica, pakica, kush dhe jetë, si dhe jetë formacioni, dhe të caktohet dita me konsenzus. Nëse nuk ka konsenzus, atëherë, që mund të mbahet edhe më herët se dita e 20, atëherë kryetari në ikje i parlamentit, konkretisht unë, e thirë seancën në ditën e 20. Po, se dita 20 si dita, është afati, si dita e fundit, pastaj kemi shkeljet kushtetutës. Si dita e fundit. Në të kujtot. Dhe, si mbas regulores aktuale, atë seancë mund ta kryesoj edhe unë që e thirë, derin zgjedhje të kryetarit parlamentit. Nëse unë refuzoj ta konvokoj ditën e 20, ditën e 21, si shka ndodhë? Të nesërmen, mblidhen deputetet vetë, dhe vetë të ndërmës. Konstatojnë që janë 61 deputet prezent minimum, si që është ja zgjedhë suaj të parë, vjetri, deputeti deputet, maj vjetri, ose, para, ose rendësi që dëpranue, e konvokon seancën konstituive, kryeson me seancën konstituive, deri në zgjedhjet kryetarit parlamentit. Më thënë, këto janë ditët rezervë që themu 21 ditë pa qëtë të kesh mas zgjedhjeve. Prandej, 5 maj, 15 koriku... Që mund me, janë, me u përshtat me raundin e dytë të presidenciale. Për të arritur. Për të arritur. Për të arritur të këpë 5 maj si datë, që nuk është zgjedhje të parakoshme për zgjedhje të regullta. Po pajtomi, an, a është kështu, nuk është kështu? Për të mbajt me 8 majnë, tjenë të regullta edhe njën edhe tjetra. Po, të regullta edhe për parlamentare. Edhe parlamentare të atë, me 8 majnë mund tjenë të regullta, me atë që nga 8 majnë, 3 cikli nga 14 ditë duhet shkoni për para. Absolutisht. Që tjetë raundi i parë në ciklin e 3 para prak 14 ditorë. Kjo gjithmonë teoretikisht. Jo, teoretikisht është regull. Praktikisht, a mund realizohet ajo tash? A dhe realizohet nëse e përcakton mbi këtë datë, tash. Nëse, okay. Nëse nga 8 maj, po, që ka një pajtim 14 ditë. Për të orë këtu? Nëse shkon 14 ditë, për raundin e dytë, të mbajt, 14 ditë para, raundi 2. Raundi 2 të presidencialeve, po, se po folim për zhjetë, mos po, t'inkatrojnë njerëzit. E për të paratetën. Okay. Dhe 14 ditë plus për raundin e parë presidencialeve, dalim. Atëherë mundemi. Me logaritë të përbashta. Po, dhe mbajnë zgjedhjet presidenciale në këtu. Ska që të rrugdalje. Sepse nuk mund të hesh me ditë cikle nga 14 ditë në 8 maj. Se çka nëse... Në dëshirës dhe publikisht që po thotë vëmëro. Jo, jo, ato. Dhe gjani pyetjen. Nëse dëshirë... A vëmëroja, dhe... kush do qëfë tjetër që thotë politikisht... A mëse të du pa zgjedhje për njëherë? Po, mirë më vla, ato duhet t'i bëjnë. Për t'i bëjnë me njëherë që këto janë regullat. Po. Unë nuk e kontestoj dëshirat dhe planifikime. Apo për të arritur dëshirën, a, për të arritur dëshirën, duhet respektojnë afatit kohore. Dhe ato duhet më marrësh me të gjitha partit në pushtet. Asë kush për dëshirat që ka, nuk ka përgjithsi. Po, e vërtet është. A unë që kam përgjithsi kompetencë, kompetencë dhe përgjithsi ligjore, unë duhet mbaj llogari për gjithë variantet që më zvim në situatë dhe kush të ketë vetëm dëshira, të dikush mëse dhe të banë përgjithsi, se këtu... Më thonë, është ka i bjenë që po i pengon vëmëros, që ju mund t'jeni ushtrus dhe tyre nësa jo, ta në XY arsye vendosin që... Ama ja, nuk jam në mendje. Dhe gjoshtë, shumë nuk jam në mendje në tyre që ka u pengon... Na e thatë dhe dim në solët në kujtes, pa 50%, plus një vot, nuk ka... Nuk e sancionon strikt kushtetuta, por në basta asaj që kemi bisedu më sande me ato që mere me teori të sistemit, thunë, opa, vërtet, po, qenë ka shprastin. Në më thonë, deshti s'deshti, vëmëroja ju bën me, apo pa dëshirë juve pre ushtrusë po, dhe tyre se presidentit... Na, kam dëgjani, një sa për thonë. Me dëshira, pa dëshirë, vetë vëmëroja, ju që ka kundër, po pjë bën ushtrusë dhe tyre nëse vendosë që lodhja nga zgjedhjet, njerëzit po iken, nuk votojnë. Proceduralisht, shtu i bërë. Për procedurat, a për veprimet, ku si do veprue, pasojat i ka vetë për veprimet që di bojë, shtë shumë e kom obligim të veprojmë bastë të kompetencën dhe obligimeve që i kom ligjore. Flasim shumë, dhe shumë opinionista e flasin, qeveria teknike se egziston më, përzhina nuk është në ligjë, është në ligjë u bosë, është bo, kryeministri shqiptar bëhet, zbëhet, tani ligjërisht, proceduralisht.
ju lutëm shumë, ka vazhdon të jetë qeveria teknike? Në ligjin për qeveri. Po, është... Është ekzistuese për caktimi i marveshjes ligjor, marveshja e përzhinës e shëndrume në ligj. E shëndrume në ligj. Nuk është më veç marveshje. Nuk ka marveshje. Ajo i thuhet marveshja e përzhinës, por është e shëndrume në ligj për qeverinë. 100 ditë. Ku është thënë që nga zgjedhjet parlamentare të parakohshme 2016. Sakt. E tutje radhazi kur do të qofshin, cilat do të qofshin zgjedhje parlamentare parakohshme apo të rregullta. Do të zbatohet parimi i qeverisë teknike 100 ditë para ditës së zgjedhjeve për të siguru besueshmëri në procesin, edhe nga opozita, edhe nga shumica, për procesin, për mbarvajtjen e procesit. Dhe kjo është ende aktuale në ligjin për qeveri. Dhe vazhdon me qenë aktuale. Dhe gjithë ato që bëjnë matematikat e zgjedhjeve parlamentare. Po do më dalë. Po di unë pse më pyet. Matematikisht duhet me. Dhe gjithë ato që bëjnë matematikat e zgjedhjeve parlamentare të vitit 2024. Po. Me sankcionin ligjor të qeverisë. Duhet të kenë parasysh për datën që do të caktojnë për zgjedhjet parlamentare, qofshin të rregullta apo të parakoshme, duhet të kenë parasysh. Ju lutem, shumë po. Tash, e marrim 5 majin. 100 ditë para 5 majit duhet të ketë qeveri teknike. Sepse 100 ditë tash. Po do të marrim këtu tash. Secili secili nxënës i klasës parë tash nëse merr ti bëj 100 ditë i numëruar, do vihet e cila ditë. Po. Duhet të zgjidhet çfarë jeti. Po kalendarin s'kam çare se laptopin këtu e kam s'kam çare. Po hajde tash. 5 maj. Vazhdoni të dëgjoj. 5 maj. Po në maj i ke 5 ditë. 31, 30 i ke në prill, 35, 31 i ke në mars. 66. 29 i kje në shkurt, 85. Edhe me 25 janar, është tash plus minus. Po, po, e kuptoj. Duhet të kesh qeveri teknike. Njavën e fundit të janarit. Po, dhe. Për të arritë të qeveri teknike, duhet me pas pajtim dërmjet të gjitha subjekteve politike. Jo, li, që është, ajo, nuk ka. Po, po, duhet nëse shkurt, duhet të regullta 5 maj. Po, nëse duhet 5 maj, me 25 nuk e qeveri. Por, 5 maj, wow. Po, atëre, ato mund më zbëjnë qeveri formalisht, po. Deri në kohën kur mu më vina fati që ka s'ka respektim ligjit, unë duhet respektoj afatin e zgjedhjeve. Unë duhet respektoj afatin e zgjedhjeve. Sepse ajo në themelimi parti, i qeverisë teknike nuk është përgjegjësia ime. Jo, nuk është. Ajo është marrëveshje politike, atyre që janë në parlament, dhe ato duhet të zbatojnë se e ka shëndru në ligjë. Shtë ato nëse nuk e respektojnë ligjin, mu nuk detiron ai ligj që unë të vinë situatë më se respektojnë edhe për caktimin kushtetuse dhe ligjor që unë zgjedhjet i kem në afatin kushtetuse, sepse atëherë neglizhenca ime do të nënkupton edhe përgjegjësinë time që unë atëherë me inatet e mija e bi situatën që të kesh krizë kushtetuse ose ligjore. A unë nuk e kom për llogari pse duhet ta bi situatën edhe vetën edhe institucionin, po edhe qytetarët e bindë në situatë palakmushme. Në këtë situatë, kur e sharoni çështjen e marrëveshjes së përzhinës, që është ligj, e që opozita si takon 100 ditë që i qeverisë deri në fund, ku mbetet premtimi për kryeministin shqiptar? A, suazat asaj është marrëveshje politike. Ama që suazat asaj kur opozita e merë? Nuk e merë kryeministin opozita, falë. Na, që to jemi? Kryeministri është prej shumicës. Opozita merë ministrin e punëve në rëndshme, ministrin e punës dhe politikës sociale dhe ministrin e shëqërisë informativë ose bujtësisë. Në atë kohë, kur kanë dokët i bujtësisë, shkohë kërë i... Me ndërë që finansën, tre ministri i ti merë, mes cilave... Atër bëmi me krye parlamentar shqiptar, me krye ministrë shqiptar, e presidenti është problem. Ose mund të apërjetojmë edhe ato, me qenë edhe krye parlamentar edhe ushtu zëtyre presidentit. Ja, ata janë. Ja, ja, ja. Po tani se bën atë gabim vëmëroj, a? Ja që se bën vëmëroj atë gabim, thash, ata janë qasje që unë nuk do t'i definoj. Na... Po, po, logikisht kështu është. Mirë dhe... Qasja... Kryeministri në botë. E shprejë se frigës se dhe bëhen. Gjitha ja është qasje, më stëm në një fjallë matranë që s'duhet të thëmë, pa është diskriminuse si mendim. Të menduar e të në formë është diskriminuse. Më s'foli për... Pajtona mi uve. Po më s'foli për... Së pajtona, po thëmë kështu. Për nocion matranë se sa diskriminimi. Një prej temave në zgjedhjet që e hapëm me kryetarin tuaj, zotrin Ameti, ishte që në zgjedhje si po shkojmë,
me listat përbashkëta, ju kujtohet ajo pjesa shumë të hipotezave, sepse unë pyeta, mora përgjigje që edhe e tha vetë që po mu jemi duke mendu për një listë si Front Evropia. Legitime. Shumë legjitime. Legjitime. E tash, legjitime po, për çka është kjo? Nga e thera në të bërë qëndron një deti tërë, kështu që ka kohë të shqipet. E kuptoj, po, çka është kjo? Qysh du të me kuptu na këte? Sepse ka interpretimin nga shpëtimi i BDI-s në shpëtimin e LSDM-s. Të një këtu së janë të fsheta publike, së së janë. Po shtë është ato që... Mo kryetari, ju e ka thëmë. Po mirë dhe temë, ideja bas, e asa që ka thënë lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim, nuk ka të bëhe me faktin se është puton ki, është puton aj subjekt, ose ki subjekt është puton atë subjekt. Por ka të bëhe me? Por ka të bëhe me iden për afrim të situatës në kuptimin e numrave të përbërje së arshëm, që të ketë vendimarje evropiane, mos ketë pengesa në atë proces. Më thonë, nëse nuk arrit në këtë mandat ndryshimi kushtetut, së të arrit në tjetën. Si do që, shtashu nuk mund të interpretoj, shtashu... Së pa thema sonë që zbërë. Nuk mund të lezoj, si do shtashu... Nëse thonë juve nga të vynë fuqi për me bo, okej, e më për qka. Kjo është ideja, ashtash, gjitha ta që kanë arsjetim për mos veprim, si ide? Ideën do e interpretojnë si qështje, si duan vetë. E ju me si ide që a i thë një kësaj? Si? Si ide Fronti Evropian? Po mirë dhe nuk është ide e keqe nëse... E ma dhja dhe me LSDM-në, si që pa thënë kretorë. Mirë dhe është është... E po për është përbu, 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 është Pa nëse kam vlerësu politikisht që gjithë ato kontribojnë. Ajo është vlerësim politik, në kuptimin e bërjes dhe bartjes e asaj që ka është procesin të ardhmen për drejtim. Për në tamë është që është që për cilën, se shumë nuk mund t'japë kuptim analitik, asaj për të bërë analizë këtë. Pra të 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 mendoj që është qëllim mirë, por vlerësimet janë autonomet se cilit subjekt që pretendon të bëhet pjesë e asaj ideja ati projektit, bëhet vlerësimet vetanake që... Nëse i shef në ngusht vetëm në kontekst partijak, di shofe kontekst partijak, nëse i shef kontekst ma gjanë, di shofe kontekst ma gjanë. Po e flisni, në bast të fjallëve t'ju, me që po e shifni si një ide për të forcu pozicionin pro-evropian, kjo ide nuk është e re, nuk është e re. Po u sprovu në zgjedhjet parlamentare 2020, në besa me lësë dëmënde. Po, dhe e krejt e patit krytëzu, dhe kjo më kujtojtë shumë i, e patit krytëzu kështë. Po, unë nuk besa që për BDI-e dikush e ka krytëzu. Pa, te po them në atë kohë, no, shjo. Ok, se s'pojmë detaj, e ta se s'pojmë zirarkimën, se e di shumë i. Nuk mund t'i rikhte, nuk e përshme. Tani, në pjesa, tek neve, tek subjektet, jeni dy subjekte politike, tri, më stave edhe për dëshën, pa t'keqe. Me Aliancën Shqiptarë, dy parti shumë të mëdha politike në qeveri. Jeni partner të koalicionit shumicës aktuale. Tani, kemi Zotin Sela që përthët si kur Zotëri Taravari se shkojmë vetë në zjedhe. E, që të rëmbehë, po më rëdulloni mi e sytë, po s'pëjdi që më në mëmë. Për Zotin jo se s'pëjdi, që apë qysh me ledzu jeni partner për bashkët? Po nuk mund të unë të ledzhen në kontekst të partneritetit si subjekt politikë, që të është. E ka deklaru, do të duhet me to me umorë. A bojnë, dihmon kjo Frontit Evropian? Pa, qka të thamë, u shtash? Qatë të dhlaj? Qatë të dhlaj? Ato e kanë bërë... E kanë dhvejt në rrugën e vetë, bojnë që dojnë. Po shtash... A mo, a është ma mirë me që këtë bashka ju? Se këto, te bojnë kështu, edhe kështu dryshe bojnë. A ju që zdo menë që edhe qytetarët me pytët është ma mirë me qenë gjithë bashkë. Spaku bar me subjektet politike shqiptare me qenë gjithë bashkë. Si ide, mirë, po praktika ka tregu për para që jënë bërë bashkë, po jënë shpëndajtë me si jënë bërë bashkë. Që që mësi këthejmë, jasë aja është qështje përse i thamë... Këtëni se po e në tashë që me kuptu të eksynimin për numra, sepse me gjithatë dhe ju e dini dhe unë që është pozicionimi shqiptare Ma se ka thonë pa hiri zëtëri Hameti këto punë. Nuk ka vlerësim analitik, është... Po, unë nuk mund bëjsh të shanalist pëse ki këshu, pëse aja shtu. Pra dhe thëmë, unë mund thëmë, okej, qëllim mirë ka qenë që t'jenë bashkë, sepse perceptimi qytetarëve është që a bëjnë me njerë bashkë kitë të njerës. Që është ndështë edhe dëshire qytetarëve, nuk bëjnë bashkë. Nështë ta, ke buke, nështë ta. Se di, po nështë ta Për disa kapritës bojemi bashkë, kështë ajo është që është i majë sjeljeve
në vendimet politike që marrin subjektet. Pra ne tham nuk mund nga këndvështrimi analitik bëj analizë politike për të dhënë vlerësim për analizë politike. Për pjesën e subjekte politike shqiptare, gjithmonë. Apo, çka nëse edhe me një LSDM nuk bën numrat për 50? Ato janë çështje përsëri që duhet të vlerësohet. Po, sinqerisht është debat shumë për tokë. Politike, unë besoj që kanë qendra analitike. A kanë qendra analitike partitë? Po besoj që po. Po, përveç që bojnë PR kënaqën, besoj që kanë. Po, besoj se po, po kanë. Besoj që kanë. Qendra analitike kanë, se edhe me ligje kanë të sankcionuar këtë qendër analitike, bile ajo qendër financohet nga buxheti i shtetit. Kështu zë. Dhe normal që i bëjnë analizat në gjithë aspektet. Dhe në fund, vendimet e tyre bazohen në ato analizat që kanë bërë dhe në hulumtimin e opinionit publik. Në çfarë kahje i udhëzon. Po të gjënë e kom në kuptimin që me kuptu që ju shtonë edhe për jush që nëse në çfarë do forme rezultatet zgjedhore të zgjedhjeve të rregullta, që njëherë për njëherë s'kemi paralajmi për të rregullta, të jashtëzakonshme ndjes, është që kjo datë, që e thate dhe ju e vetë, eventualisht mund të jetë 5 maj, po, vetëm si referencë, po, si referencë, okay. Jo për të citu publikisht e 5 maj, se nuk është. Po, ja, mëse, nuk është. E përmendo më 5 maj, si di që është ditë, po di kush dolje dhe ta, s'ka mbajt logarisë, është fest. Spo një ma shumë detaj, se di që ka po kolekte mi, di që ka po kolekte mi, di ka subjekte fetare, cilve i jam drejtu me kob, mi kanë dhënë gjitha datët e festave, cilët duhet bashkë të dhari. Pa gjitha datave që janë fetare, gjithë bashkive, që të kresh mandate, di. Unë i kom para vetës edhe ato. Prandaj s'pdum bash gjuko me këtë pjesë, do që këta kolektë rimë që ne kanë pasur shumë të madhe, po nuk është pjesë. Për cilës tash ato janë nuk janë çështje që duhet më ngarku opinion, ato janë obligimet e mia që unë duhet të bëj llogari. Ne nuk po ngarkojmë opinion, po mundohemi me kuptu zotrim Mickovski apo e bën për politikë ditore. Në ama dëgjoj, po dëmi u sharu pse? Po nuk është që neve na u ka tek mi u pyet juve se më nxjerr datë, no, se data merret vesh. Shumë thjesht. Procedurat janë këto, e çmoj shumë si e thar. Ligji kushtetutës thotë ditë. Nuk përcakton a është e diell, a është ditë jo pune, a është ditë feste. Dhe ditë, përënda 60 ditëve. Dhe ai që ka kompetencët për të shpalë zgjedhjet në ato 60 ditë, kur dhe ullet të bëhe matematika, dhe mbaj logari. 10 prilli është bajram, 5 maj janë pashtet, sa i respektonë, pajtonë. E pashtash, por nësë, desha nuk desha, unë për procesin duhet t'i respektojë ato momente. Kjo partneritet aktual, qeveritari kësoj shumice, nuk ka rinë kur qysh me bo 60 nivou. Nuk arrinë në çfarë do forme. Apo i kthehen partitë politike tona shqiptare vëmëros. Në kohën kur i ka penguar në këtë punë. Shumë mirë. Se shpjo vetë, dëgjoni nuk është më vëmëror 2015-s. Është vëmëror 2023-s, cila i bën se shumë i vogël më thon përsëriti aty çka ka bën. Vëmëror, po prapë se prapë me ku jemi. Kushtetuta na drejtim është mandatari, kush i bën dashur. Është qartë. Që thot mandata po më çësh veprani ju partitë politike. Shqiptare, kjo po më intereson. Prit, pra aty do dalin. Që thot kush i ka gjatë të një formën qeverinë? Presidenti i shtetit ndan mandatin në afatin e përcaktuar me ligjë dhe kushtetu, partis apo koalicionit të partive. Takt. Ose partive, me të partis, koalicionit partive, ose partive të cilat në parlament kanë shumicë parlamentare, bëjnë 61 votë. Që në kontekst formal, juridik, ka para pa ligjvënë se atëherë se formulusi i kushtetutës, se mund të vijë në situatë që të kjetë jo se fitu sistem, si zgjedhë dhe ta formaj. Se është sistem plural, nuk ka më një mendësia që ka që një parti për... E kemi, e dinë të këtë këtë bërë. Në formulim kushtetutës ka thënë partia, se teoretikisht mundet një parti me morë 61 votë. Koalicion partive, ose parti... Që formon një shumicë me 61? Po, absolutisht. Ose partit në parlament të cilët dakordohen për formimin e qeverisë me 61 vot minimum. Besh në asë në kombinim, a mund, në çfarë do kombinim? Mund bëtë një qeveri pa parti politike shqiptare? Formalisht, dikush mund t'i hejë ati luksi, për kur nuk është bë... Një luks, am duhet? Jo, është është. Them vokabularin këshu luks, sepse ajo punë nuk është bë edhe atëherë kur ka qenë që s'kanë ditë se çka është sistemi plural dhe kanë bërë qeverinë e parë, po e kanë bërë me mbështetje ose pjesëmarrje të subjektit shqiptar, një prej atyre që kanë qenë atëherë, sepse që atëherë ka qenë një supozim edhe ndërkombëtar se... Gjashtë të nishë, gjashtë të nesh. Falë
konstelacionit të përbërjes etnike të qytetarëve të këtij vendi, nuk mund të neglizhohet vullneti i një shumice tjetër që është e konsiderueshme në vend. Sepse ajo... Po thonë një shumicë tjetër keni fjalë për shumicën e partisë politike shqiptare që kapitulon në kupë. Po mirë, një shumicë të qytetarëve, një shumicë tjetër në vend, kualifikuar. Do më thonë, mësë me mujtë dikush me dy deputet shqiptar me u bo në koalicion dhe mu formu qeveria, a më ma shpjegoni në sonë kështu? Është formalisht. Na, ma shpjegoni, ju lutë në shpjegoni. Po, formalisht mundën. Edhe me dy deputet shqiptar bëhet, apo? A be formalisht mundën me hytë di deputet. A më mundën me hytë, ma se bani mundi me hytë. Po shte formalisht mundën me hytë, a mundësh me pengu? Na, mundën i ju, jo une. A sankcionën ligji? Pa ligjin nuk e sankcionon, lutës të është në flasim, sa ajo pjesa e pjesmarjes në kuptimin e formatimit të qeverisë, është regull i pashkrum që nga temelimi i këti shtetit, nga pavarësimi. A më i pashkrum? Pa i pashkrum është dhe, por është vërtetu në praktik që është regull pa cilin nuk mund të bëhet. 2006 vërtetoj diçka tjetër, jashtë vullnetit të asaj shumice që ishte e shprehu në procesin zgjedhor parlamentar në 2006 dhe u bë ajo që u bë erdhën zgjedhjet në 2008. Kështu që praktika ka vërtetu që... Ka thonë që funksionon, për nuk funksionon e formulë. Do t'ishte... Mund të shfrytëzot, për s'funksionon. Mjeda e do t'ishte luks për t'hy një periud kohore, për t'vullë më sëndë e përsërin të avolim, për t'bisedu se si do shkëm në zgjedhjet e radhës. Kështu që praktika e ka tregu që nuk është funksionale. Se të për tek e për i natë e mundesh me e bo, për tek e për i natë dhe e bo, e shku bo 2006, më sëndi qatë, doli... Po ndoshta 2024 të nëzbot, për tek e për i natë. Ndoshta, pa e para gjikur. Ha, kja e bugur, sotë. Jo, jo, po, qytetarët nëse kanë thënë ndryshe në kutia, jo është nuk falim ma për hipotezat që i parashtrojnë në këtu. No, po, që është ja fituse me fituse, në ajo është e zauru. Nga kryetara Lameti kur e fitoj zgjedhjet. Vëmëroja dhe e bëri shumicën ju zgjodhet kjo parlamentar 2016. Kjo është fakt. Okay, ma... Tani, tek pse duhet me vleje? Sepse gjithmonë kjo argument është që dështu për hi e kem balanserin, për hi e kem përzhinën, për hi e kem... Nuk thamë që dhe vleje, pse duhet, se dhe ajo nuk është e shkrume, është një marveshje që e kemi pas marveshje e majit 2007-ës, po? Fitusi me fitusi. Po mirë dhe marveshje. Po s'dit. Po themë, raportet në numra dhe të regojnë... Se kush e mban primatin të këtë partit politike shqiptare dhe se kush se mban. Por teoretikisht dhe formalisht bëhet. Formalisht mund të avesh edhe me një deputet. Rahatis ka jo qeveri. Po mirë dhe shtë është për teke për i natë... Probleme dhe pikusteti, ja. Probleme. Për teke për i natë mund është me e bë. Ama jo, mështë e thoni për teke për i natë. Po mirë dhe për teke... Së cili subjekt shkonë për ta e respektoj vendim subjektit është. X subjekti ka vendos me 2 deputet bëhet pjesë qeverisë. Ose 2 deputet X subjekti ka vendos me përfshime shumicë. Mirë, për dalim për një kohë, nga marvesh e orit, këndej ka një instrument që më varet në dorët kujtë është. Badin të eri. Kështu që, pra dhe thamë, ka shumë sendet të cilët janë instalu si instrumente të cilët... Po edhe me gjuhën e sëtme, politike, që po përdojme shumica dhe opozita, e shotë pa mundur për me po përveç një politike, për kusuritja, shumë pat e kletë për të më të punë, për qështën se qysh e bën juve një qeveri me vëmëron, të cilën së marini me bindë me ndryshu kushtetutën. Qysh përfshinin një... Këptoni, po vesi shumë herët, po përdu me na kuptu njerës. A priori dhe bëndu se... Po, më përtham, qështë du të musil me një vëmëro që sëtë, u a pa mundësën komplet proceset. Jetën politike këtu e një prekos... Jo, du të them e një prekos që... Kur je këtu, që e për cjellë, dhe me thamë, veprimtarinë politike, në historiku në qeverisjeve... A, është njëra të pjotë mandatë. Ka një histori që a priori, dhe me thamë, para kohë, u deklaru subjektet politike për partnerët strategjik njëni dhe tjetëri, dhe përcaktimi i njëni tishtë që partnerë strategjik e kemi lesë dhe mënë, tjetëri partnerë strategjik e kemi vëmëro dhe përmëne. Dhe që ka ndodhi? Ata është përbën edhe jo politikë. Jo, du të them përvojat
nga zgjedhjet e fundit. Mirë, po ajo kohë parlamentare ishte, dhe lokale. Mirë, po ajo kohë ishte jo vetë lokale për parlamentare, jo, plas 98-ën. Mirë, po ajo ishte okay. Periudha para marrëveshjes së Ohrit. Po, më dhe tash është bukë ndryshu, të ne keni një vëmëro anti-bugare, dhe në lësë dëmë pro bugare për me ndryshu. Të ne ka lojt loja komplet, më është këtë mrapsht. Në lësë dëmë e ofër të me, a më së këpanu, në pëjë e dini ma mirë, në lësë dëmë e ofër, andej me Sërbi, dhe një vëmëro të arë bugare, në lësë dëmë e subjekte, ose në më subjekte. Më në, po kështu, brasë të puna. Nëse them në aspekt të asaj që ka kanë qenë për voje, të deklarimeve të subjekteve të shumitës. Në atë sistem zgjedhor që ishte, subjekti që ishte partner strategjik me LSDM, nuk deklaru që ne nuk pranojmë, kur në anën tjetër dul që mund bëj qeveri me njënin apo me tjetrin, ki tjetri që kishtë deklaru me ma pak deputet, shkojnë qeveri edhe që ashtu u bënë 98, erdhë përse 2001 edhe... Pra dhe thëmë, ka dhe që është praktike që ka ndodhë, që është në bëmendje të freskët edhe të qytetarëve edhe të subjekteve, dhe shpresoj që nuk ka nevoj për deklarime këshu, të them, ajde. Jo, është pak sa, dëgjoni, kjo çështja e... Ata janë çështje kit çështjeve të vlerësimit të asaj që ka është vullneti i qytetarëve. I popullit, i sovranit. Dhe nëse ato thunë që kjo është shumica në... A më sovran, nuk e thë, sovran e votën për se cilë. Po, mirë da i zbutën për se cilë. Jo, nga, ka një partit politike për shumë nga thënë parlament, se vesin që të tarimo. Nga vullneti sovranit, kur dhe më lidhe numrat, dhe dale që ka mendu sovranit në kontekst kolektiv, sa to individuale, jo përcaktimet, por në kontekst kolektiv, legitimitetit dhe legalitetit. Në kontekst kolektiv të menduarit, dhe dale kur dhe më lidhe numrat. Edhe ajo është përcaktu, se më sëndej, qëfar vullneti ka cila pjesë në populacion. Në shumicën aktuale, e keni Aliancë për Shqiptarët që përthot BDI është kancer i shoqënis. Ha, që farë, farë, farë. O së gjëna se kopi kamera, këtë farë busjeshë. Nuk mund të qajmë, o lashtë e shumë të isash. No, no, no. Partner, jeni partner që e rritar, formoni bashkë këtë shumicë. Aliancë ka hyrë për që përtuve, dhe nga integrimit evropiane. Zë një deputet, Në kontekstin të qenit deputet dhe relacioneve që i kemi për vlerësimet. Ma, ata shë po him fushat? Në vetë fushat, nuk jam fushat. Ose nuk po kuptoheni me zveti? Unë nuk jam fushat, s'ka me mu qka kuptohet. Në, për zhjo, ne se shikus, sepse neve se kemi pyshë. Ti mu pitë me mën subjekti, unë me mën subjekti s'mund të them qka do vepruhe subjekti. Por, ka nocione për gjithë nocione që përdoren. Edhe për kancerin, edhe për antikancerin, edhe për gjithë shka ka nocion për katës. Ka ilaq. E për shka nocion për katës. Ka ilaq. Unë s'kom... Unë e mjekës jem. Zotë i Tarabari është mjekëm. A i tha kancer, zotërin Azira Liune kisha në emision pa javës kalumë, bëdhajmë tha duhet një update në BDI pa tjetër, sepse duhet një update me gjunë e ti, nësa ajo është ingjineri IT-së, nuk ka doktori si kur zotë i Tarabari. Oke, dhe prandi thamë në që është vokabulari së të shumë... Vokabulari, po, dhe gjënë edhe neve na lodhë, si opinion, duke ju pa që brenda përmenda një shumice, kemi subjekte politike që njëra tjetërën e qesin... I bën mirë demokracisë. Qa i bën mirë, përpësa, për korrigjën njëri tretjën në njëva? Jo me mirë dhe thëmë demokracisë me pas me një pli... Ashtë opozit alianca për qysh, i bën mirë? Shë divla të odi pitni, unë thëmë bën mirë me ndimi i lirë. A i keni në shumicë juve? Po i bën mirë me demokracisë se me ndimi i lirë, për mërë pasish... Po hapën parti të reja, mas ne me ndimi i lirë. Po vetë sa ta të mirë i punë kjo demokracisë. Po mirë dhe në mënyrë... Në aspekt të ndë, sot ka për mu partitë. Në aspekt litjor, së të shkru i këthejesh atje. Demokracia. Nuk një statuti, nuk një fraksion. Dhe zgjedhja e fundit është ajo që ka për zgjedhë. Demokratike. To janë aspektet të shprehurit, mendimeve, veprimeve, vetanake, me gjitha favoret dhe disfavoret e vendimeve që merë njëri. Të është ashtë janë që është i për cilët... E juve personalisht, së është përfol, po do shtanë dhe ndohë, të dim, do presim të pa të bo, që është të një dhe jo dhe one, që zotrimi Zetë Megjiti eventualisht jetë kandidat për presidentë.
juve, edhe po që se përbënë në situaci kur kur ishte dhe zotri Deri Mreka kandidati shqiptar për zgjedhje prezidenciale, do e votonit? Trup i bi, se për isha minutajnë po mejtë. Do e votonit atë para kandidatëve të tjerë, a po partia që a vendosa, a me rëndësia me ditë? Me rëndësia me ditë, që thonit? Me thambe, me rëndësia hiqë, nuk të temë. A një hiqë, po shumë me rëndësia? Unë nuk kam problem me asë një kandidat në kontekstin emotiv të sistemit të votimit. Në presidenciale, në zgjedhje prezidenciale të ndë flasë. Me po është qështje e veprimeve të subjektit cilit i takoj. Dhe... Demokracia s'du të me vendosë vetë ju ba? Jo, jo. Jo, po, po. Gjithsesi, pritë më reshtësh, gjithsesi, vendosin vetë, a dje ku vendosin vetë, e është e definume, por qka nëse subjekti ka kandidat? Nuk, po, amo, në pytja ke shumë direkte, na. A i vetë më ndonë? Nësë është i vetë mi politikan shqiptar, edhe të tjerë të një ju shqiptar, të tjerë të një shqiptar. Që është kandidat i vetëm në rondin e pa, Po përsa, do e votoni, ta shumë më tha që është voton partijet, ta shumë përnë e nasa këmë nashtë akime dhe nga. Ata janë qështjet, nështë nuk e kapa momentin i vetëmi. I vetëmi kandidatet të tjerë kënë ju shqiptarë. Nuk e kapa momentin i vetëmi shqiptarë. Më thonë, po e pëthoni prira zi pu. Nuk e kapa momentin që flisni për kandidat të vetëm shqiptarë. A e votoni ma si pëjdeni? Kusht tjetë? Po kusht do tjetë i vetëm nëse është, kur dhe dalë në Edhe në të parin dhe vëtonë. Nëse dhe në raun ditë, që a dalonat e... Në parin, dhe gjoni dytë, kështë dinë se di, unë e pjothon raun parë dhe vëtonit. Për raun parë është i vetëm, thëmë po, i vetëm, që duhet me... E që shpjë duhet opozita shqiptarët? Qëfar mendonë se i qoj përësi? Jo, nuk kam problem, jo i zët me gjithë, i kushtë jetë. No, e përmene, zhëti me gjithë. Okej, ti e përmene me më, më thëmë kushtë jetë. Pashtë e kushtë jetë i vetë. Pa i tona. Pa u kri. Më thëmë, keni votu zëtë Ndreka, kur ka si në kandidat? Pa besoj që kumë votu. A besoj ku ku përmë që i vetë, dhe zakre Për komunale, për... Prandet thamë, që tash... Po, më kujtohet, harrohet. Mirë, më kujtohet, prandaj për thani se di. Kini argumento, se që tash më kujtohet, që kanë që në përgjë. Unë jam ma i obligut i bëjë mendet. Jo, me, numra pa tjetër. Jo, është, po unë, prandet thamë, nuk është aspekti emotiv. Pa emocion, që ishë nuk ka aspekti emotiv. Pa me edhe, që tash nuk është vetëm se emocioni ajo përcaktu, se është edhe njerëzore... edhe njërzore me edhe shansë. Më masë sharu që në shumë. E pashtet që ajo është puna se. Oke, që shveshe një vë opozitën shqiptare, a këtu vale, edhe ka në logarit në opozitë shqiptare, dhe kështu dhërë mjë vytë. Shkojmë. Një parti, dy parti, pas një parti, pes parti. Tash për tash... Mësë më bëni, veç tash në kuvendi kemi të opozitë. Jo me kuvendi, shtë është. Kitë që të kuvendë janë Tu është problem, se nuk kanë baru proceset e registrimeve. Ato deklarohen që janë parti, kanë bë aktet e themelimit, por procedurat dhe proceset nuk i kanë përmbyllë dhe në parlament janë profesur deputet të pavaru. Nuk mund me logo, me sigl të partis. Nuk kanë logo dhe nuk kanë sigl, sepse nuk është përmbyllë procesi i verifikimit të vendimeve. Ja është asoj punë e kënë e kënë logaritën i tani. Ja, është ta këti aspekti ligjor, ka në logaritën juve, opozitë të BDI-së. Dëgjo, Fatmir, ishë ushtarak. Na. Jemi minutat e fundi, minutat e fundi. Dhe teoria basë është mësë me nënçmu askend. Kjo është për të të qmu publikisht që thëmë, për se pata për me nënçmu kërkenë. Teoria basë është. Po. Dëgjo, është kërë kjetë qasje. Po. Me oponentë. Mi mos ma shpikoni ku shini, se di ku shini, po veshëm tregoni që shë shini opozitën, se nuk kanon që me tregu që shë. Të respektuushme kush do që tjetë. Po ka në logarit në opozitë, se isha 2 kriteshe në një. Opozitë dhe jetë atë që do vendosët qytetarë. Jo, aktualisht, kende shini opozitë, jo kush do tjetë. Pra ndepi për opozitë qytetare. Aktualisht opozita është që i deklaru si subjekt politik që është opozitar në parlament. Aktualisht subjekt politik, opozitari kërë di deputet. Po, besë. Di parti, nuk o besë. Po, besë në alternativën, fa. Jo, besë dhe alternativën. Kush? Besë dhe Partia Demokratike Evropiane.
Fadir Zenderi dhe Basri Bajrami. Ashtu është sakt partia u regjistruar. Në çan ti përmes me emra që nuk është korrekte. Po është. Nuk është korrekte, do të më pyet. Po ato janë disa subjekte politike opozitare aktualisht në parti. Dhe kje subjekt në dhe kje regjistrim sipër është 40 me gjithë me lëvizjen. Dy subjekte në veprim. Po. Për regjistrim. Populli Skender Recepi dhe Lëvizja Demokratike, tre deputete, dy që dolën nga BDI-a dhe Kastriot Recepi. Kastriot Recepi. I pavarur. Pa prandaj tam. I pavarur. Stash. I pavarur. Presidenti Pendarovski ka thirrë mbledhjen e Këshillit të Sigurimit për të mërkurën çka, pse, çu o mbledhje rregullt apo diçka që na duhet me ditë se po vetë kështu se ke ndodhur më për vikendet pa të një skandal, mega skandal burgun e Idrizovës. Tash, kanë gjetë që kanë gjetë atë, po bastisja kalon shumë burgosë. Nuk besoj që ajo do tjetë. Të më thonë, për jashtë asojtim, e që kanë dodhim, kush i rohët burgosën në burgun e Idrizovës? Adresa për kretisht. Ja, po shumë tim, nuk është tim që më një ike. Jo, nuk i hiki, po të është... E keni pa fotografit? Po i shumë më pa fotografit, qish me dhonë filme, me qekona, e kum pa fotografin, prit, e kum pa fotografin, e qish me thonë kush? Vëllojnë në priodhes për me më kalzu. Po nuk mund adresën e kje gabim për pyjt. Po, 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 politike, dëgjën këtë në pyjtje publike, keni me pa. Mirë më vla që publike në pyjtu. Pyjt në kry parlamentarit, kush i rojt burgosën një dëgjën? Po nuk e di unë kush i ka re, se nuk janë kompetencët e mija për pas informatën që ka. Avokati i popli doli dhe tha atë që e tha. A i ka kompetencët për të bë verifikimin e asaj që ka është atje, njerë si organ i panvarun kushtetus që është i zgjedhur. Për në thamë, janë sende për cilët po mirë, po dëgjoni nëse mendoni që njerëz do me dëgju për juve që bëni gishtin e drejtoni gishtin ku ju mendoni se duhet me drejtu, jo unë, asa ta, ajo është të tërgjo. A më si të mendoni që s'duni me thonë publikish kush që ka ndodhe, ajo të tërgjo. Po nuk është puna që nuk du me e thonë, është puna që si informat nuk është që vinë deri të kunë, se nuk ka askush kompetencë dhe obligim për me e që deri të kryetari parlamentit atë informat. Pra të tamë, është që është jetë mrenda të institucionit për zbatim të sankcioneve, si Bartës, është Ministria Drejtësisë që duhet kjetë informacionin e parë për faktin që drejtoria për kasë është në varsë. Edhe kërë që Ministria punë me dështë, është në varsë. Do, e mështë në jenë në varsë, është në varsë e institucionit është në varsë nga Ministria punëve e drejtësisë. Në thë janë sërë, qeveria duhet i kjetë të informata e para, dhe mendoj që i ka dhe duhet i ditë. Po kështu se nga nesë, se nga nesë kam paralajmë të rejë. Për politik mu të... Po dujë gjënë, shumë me qështu... Po jënë gjënut, njështë, me i po ato fotografien grafike. Grafik në mërë shumë të randa për mi po. Se nuk kemi në zonë lufte, me po dikon... Fanë shprejme gjithë respektim për ata njështë që të lëmitëm. Lëm prej kujtë. Ta thojnë policia dhe në grevë nesër. Ministria Branç për thotë u rebelua të Burgosënit edhe në lëndu dhe të polisë se u rebelu në ato. Nuk i dhjë dhe pashanë. Për gjithësia, për dhanë informatën burimore, është e drejtorit të drejtorisë për zbatim sankcioneve. Po më kujtoj të ajo nëma pravda nëma mirë, kur kështë për përmarë, mu. Nëma pravda nëma mirë, letë të përmanin ata që kanë gjerë si slogan edhe, disi argument, po si njeri... Po me dhe thamë që si njeri thash ma korekte, nga ka ma korekte, se dhe thamë nuk ka kërkush obligim me bëqu informat mu për atë qështje që është ekzekutive, kompetencë ekzekutive. Tash me që jemi tek burgu dhe tek ata që janë të privuar nga liria për XY arsye, pa do është me hinë detaje, ligje për amnisti, me cilë është të kjuve, e këthen se këthen Gurevskin, e parashen, nuk e parashen. Po bin tim se e erda në 4-1, kom edhe 3 minuta ko, regjia për shëtë që jam isë më shvallon. Nuk i di me nuk është lanë dhe kusht me... Po nuk mund të di cili person me cilën lanë dhe është i prekun me emna. Ku të di? A gje ka numra të neneve të procedurës, ka numra të lëndëve, për cilët nuk e... Veç të di edhe ndryshë me vetë. Politikisht nëse lëndën e ti, po mirë dhe nëse... E kap landën e ti, normale, nuk kupton, sa është kërre... Nëse e përfshin atë landë... Sa të jetë i valha? Pa janë landë me numra, është shumë, së në thëmë, a ka të bënë... Politikisht? Po mirë dhe që kupton... A është shëndosh, politikisht, ja? Po është shëndosh, atë kitë e dim... A votoni ju?
Edhe nëse merrni votë në DU, me votë ju ju shkrigurë. A dhe kjo më rëndësi. Dëgjosh tash. Nëse bëhet ligj për amnesti. Po. Nuk mundemi me bëhet diskriminim në kuptimin prit se e përfshin Talatin, po për shkak Talatit se bëjmë. Ata, a mos çfarë po dëni më thon këtu te di çfarë dëni më thon, se mos ligja, prandaj tham ligji nuk është i përcaktuar me emrat përveç. Gjoms tash. Dëgjoni, unë pajtona me kuve përsej kur është kështu. Po mirë dhe. Po në Maqedoni se besoj shumë kështu. Është tash. Jo ligji për amnesti. Çka ka përfshi kodi penal? Pse se shkoni te ligji që nuk është miratuar? Është miratuar kodi penal. Që mund të një mënyrë taksative, që ka i shifë një shtashtë me landët, landë për landë. Cilat jënë eliminu, kush ka përfi? Projekt ligji, kur vinë si landë, unë nuk mund të them shtashtë gjyqit ma të regoti cilët janë këto landë dhe cilën e përfshin që unë ta dija votoj e zvotoj. Si koncept, a e miratojmë, si përgjithsia nuk e miratojmë. Këtu është që është e koncept. Kërë e përmendi si koncept, konceptualisht, pa konceptualisht, konceptualisht, nëse kushtimisht thash, 100 hallexhi dhe lirohen, që jemi kitë dakord lirohen. A mos keni punu për më liru? Po mirë dhe të them me ligjin, nëse përfshije, s'keni punu. Po shte nëse o miratu ligji, të vëtojt ligjin, e shte. Po dhe për këtë ligjë thamë. Po dhe gjoni, po e bëni nëse 100 hallexhi dhe me këtë hallexhi në ata, jo si di me emna, po hallexhi. Po mirë dhe që them, edhe që thash, narrativi është, që nëse dikush e ka për qëllim me pengu edhe e merë për narrativ emnin e përveçëm, Talat Xhaferi se dhe përfshijet, a vlen me e bo, a s'vlen me e bo. E, pas të them dhe shtesh... Po bëjë edhe në rolin tash të anës tjetër, për dhe Boba Lion. Po është masa, matja, njësia matja. E jo qatë anë? Tash jo qatë e me ne, po jo qatë anë? E përgjithshmja, thotë proverba popullore, thotë për skaj druve, thatë shkore dhe dhe një lagët kur digjen. Dhe po? Ju e dini që atë një onë. Po mirë dhe thëmë për skaj druve, thatë digjet edhe dikush lagët edhe... Edhe mas nej matematika i sjellë në numë... Trup, a i sjellë kjo për shumë... Të dheqen që e prezi ju... Te nuk e thash në atë kontekst. Amo, onë e po përës thash, a e sjellë. Atë nuk e di, nuk e bëj atë A do arsvetohoj nëse e sjellë. Nuk e bëj atë vlerësim. Nuk e arsvetohoj unë pëse unë. Pse për mi e kërkon një arsjetim ose mos arsjetim, të them. No, ajo është koncept... Për... Pa mirë dhe shte shte... Jo për koncept, po për të menduar i tuaj politik. Po jo vesh të ashtë të ashtë... Pa për gjithë, gina marveshën e presë, pës. Pa të thash... Pa u arrit marveshën e presë, pe që shu arrit, me cilë deputet? Pa me që ato? Të jo shumicës, me ata deputet që kishin lënë dhe pa... Amo praktika, amo përmendet, s'kom qare pa e pa. Pa nëse diçka e sjell diçka... Pa mirë dhe... E përgjithshmja arsjeton... Maqedonia, vendi mundësive, dhe ku me përmend që tre mujtë ditë s'kemi libra në shkolla. Kuptoni problem këtë tjetër, që neve prindrit pa, kuptojmë. Po, për një për e minisë, po për thëmë, në një vend ku kemi institute që thonë që 60% e familjeve që morën ndihmën social në rajon në shkupit në shqiptare, edhe neve votojmë ndryshimet e kodit penal, votojmë një ligj për amnesti, edhe pas të e temi për të mirin e përgjithshme kemi bërë, por nuk e temi. Mira, përgjithë tema që i kemi bletë për një vjetë të unë duhet... No, kjo është fakt dhe vërtet libra s'ka, kuptoni. Mirë dhe të jemi ministrin dhe atë arsjetim. Po, është ministrat të, po, kemi edhe detaje. Hajrë, të shohim të pa, të bo. Të pa, të bo, dhe pas të gjithmon duke e kujtuar se që kemë thënë dhe ku jemi tash. Respekt, zoti krye parlamentar. Me shpresë nuk kemi të lashe ligjore të respektimit të afatëve. Me shpresë, dhe që zgjidhen... Kërë kam të e kam për pravë, unë zgjedhore e kalujem për zetë plus ne dhe jemi në regu, s'kemi kriza. Unë s'kam të lashe. Edhe në kriza, absolutisht. Se unë paralel vreme, ka që unë, në momenti kërë vjen koha, unë bëj punën time, kush do të mëre pjesë, do mëre pjesë, kush nuk do, në të arsjetohet se unë e këmë bë... Një sharim, se që këmë pytë, asnerë. Kërë ka përmend Zotri Ahmeti, se më fani, se më mbylla regjia, mdjesë. Kërë ka përmend Zotri Ahmeti që e bëjmë këto vetëm leti vëton ndryshimet kushtetuse, vëmëro, dhe përmëri, alëm postet e vetë, është logaritet, postet juja ju. Dhe a mund të logaritet, se kjo është shumë e rëndësishme, se për të emëru krye parlamentar të ri, është... Që lutëm... A më që a kishit bojë, kështë do ndërheqja? A do shkonim zhjetë kërë jam një ndërheqja? Kur me shkonim zhjetë?
Nëse respekton këtë pjesë vëmëruaj dhe vatan, që shka thonë zutria meti, ja qonë komplet. Kështu ka qenë? Pa mirë. Juve do ishit nga konvenimi? Qka da duhet bëjnë? Amo pjopës. Politikisht ma thonë, po e respektoj vendimit, qka duhet me bëjnë? Nga të kombinima da isha nuk da isha. Po? Prit, shtash. Pre ati momenti që da bëhesht e aj veprim... Ndryshimi kushtetus. Ndryshimi kushtetus, pa të duhet BDI-a mësijet qeveri, dhe duhet zgjidhet një qeveri tjetër, apo? Po, sa? Po mirë dhe? Kushtu ishte? E shtash, për të zgjidhet ajo qeveri tjetër. Kush kom të zgjidhet? A më mos bëni pyte, ju përgjishëm, më sa më sa bëni edhe ma të komplikume, tash. Po shte ma e komplikume, po ma e komplikume, është se nga e thanë, mjan këtu në televizor, dherit e veprimin praktik, ka shumë sende, sepse ajo qeveri, edhe në ato kushte, dhe duhet vijen parlament. Parlamenti është në mandat të regullt. Po, pa vashtisht kushon qeveri. Pride, pa në mandat të regullt. Kush dhe konvëku e seancën për verifikim të sende? Krye parlamentari. E mirë. Në me thonë, krye parlamentari dhe duhet të bartje atë proces në parlament, të menagjoj. Po, dhe e qeveri që dhe vije e arshme, legjitime të inicue, ose të kërkue mënirë kolegiale hekjen time, një mënirë, e dita të themi unë jam krye neqe dhe strehiqne. Ditën e mirë, e valat. E treta, për ku është fati subjekti për cili dalë që të ashtë unë jam aj kungulli mbi ujë që dhe hecë. Na, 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 proceduralisht po pësë. Proceduralisht thash, proceduralisht. Për respekt, po mirë dhe për respekt për ato qytetarë, për mos me lanë institucionin në mënirën që nuk duhet me lanë, e bëjmë ata që duhet me e bo, që është vendim politikë, se prandaj ajo karike nuk është e prijeqme, më rrlasim. Ja, problem. E, që të është, prandaj thamë, nëse dikush ka problem me vetë vetër, atër bëhet problem se qka dhe bëjë. Unë se kom problem për veprimet kolektive, politike, që janë vendime politike kolektive, nuk e kam kur farë problemi se unë nuk kam linda aty kryetarë parlamenti. E di që një ditë dhe vje nuk jam aty. Zonë e zëtrinë e mbëllëm. Dhe du të jemë konform asaj që ka është pritshmëria për zbatimin e detyrës, konform pritshmërive të njerëzve dhe konform regullo e ligjore që mësë kemi problem me ligjet për tasë. Me ligjet pastaj, se qka do bërë. Se nuk është qështja forca politike e bëje, apo se bëje. Prande ju pyta. E unë e ku prijetu një erë një situatë të pretendimit për ndetit. Ku erdhëm? Nuk duhet ju kujtoj. Jo, e di shumë mirë, s'po jim në detaje, mësë të se jemi 2023-ën. Unë nuk kam nevoj me jarë i këthuji, se këmë tha ditën e parë. Unë nuk të lejoj të rëkthejnë ato fotografi dhe nuk do jem pjesë që usht ashtë e pak mirë dhe ajtë, se nuk deshën në po. Zonja dhe zotri popo, po e di ku për thoni. Zotri ju Tala Xhaferi ishte bashkë me neve, falinderit shumë. Falinderit edhe pse për zdi respekt, shkum një ure, 20 minuta. Falinderit shumë për menja zonja zotri dhe shihemi prap të hënën arshme, me kësmet, do t'jemi me zotri ju Tarabarin për t'kuptu kancerin ku ja ka gjithë BDI dhe ku është sakt se mjek është. Dhe pysim në mëndet e parë. Respekt, fëndej shumë, natë mirë dhe mirë mbeshe. Fëndej shumë, zotri kryeparlamentarë.